Sa pos që hem në mëngjes, me sy i kërkoj, janë të verdha, por si djeli. O, sa shumë. Gëzoj. O, me ma, e pas kem sua. Kinge, kinge, kinge. Kinge, kinge, ato janë. Bana king, bana king. Në fakt, emrin ato e kanë. Ej. E ke tha, lale, e ke tha. Ke. Por dos minutos. Ca, ca, ca. Kur t'kap frumzimi. Kap, kap, e qa bën? Jam shumë lumtur që e fitova. S'kisha fitua si gjo dërim tani, as i sfida, as një kështu. Ai, tre muaj e ca. E fitova një që duhet. Një të paktën. Një cëkë. I dhash dhe meritonit një fitore. Edhe pse Francesca thot që Lara u fitu nga meriton. Po, qërën cika? Êshtë e përbashkët. Cika i e cikun. E jam happy që edhe është meritonit. Përbashkësin. Shumë shpesh nga në rënë gjërat bashkë këllë të fundit meriton. E ke vërre? Si ka mundë që? Ja ke bërë pyten vetës. Pa e hongër dhe njësë ali. Zdi përgjigje. Po ma jep të përgjigje, nëse se di. Të japon përgjigje? Zdo. Ndo shta pe kuptojnë. Isha. Pe kuptojnë edhe fatit që ti duesh me kërku falje. Të kërkoj falje? Që manzore të dashur e një ashpijes. A të po mendoj, si të kërkoj falje? Të manzore të dashur e një ashpijes mu. Jam në mendime për disa ditësh, si të kërkoj falje? E gratë kësë tane. Mm. S'falin shqiptarët. Këtë dashur? S'falin shqiptarët. Këtë dashur, mu? Ede? Për si kur i ke nusë, se ke thëmë. Apo tani u bëjë dashur? Bashkëshorëtën, dashur. A, bashkëshorëtën. Qa dushu, ede? Ah. Okay. Dërsa për një fjallë shkove ati, betohem, kjo u shoku që a i thoje. Dje. Po se a i ka tru në kokë. U shoku që a i thoje, më falje, ndaj. U shoku. Po ishte kondër asaj që bërën e ty. Se më kërkova falje për dikë tjetër, jo për vetëm. Vetëm se goja ime ka nëzirë një fjalli, po ti se kupton këtë gjë. Po as ti, as shoku jotë në fakt. Po ti, unë po të thëmë. As ti, as shoku jotë. Më ke menduar shumë a ke nëzirë, për i gratë kësë tane. Po. Është jashtë një riu im i zemrës, dhe s'ke kërku falje. Po mendoj gjithë këto ditë si të të kërkoj një falje dinjitoze. Edhe gjithë pas asaj që ka ndodhë vogën e barë. Do të ta kërkoj edhe për një javë ose dy. Dhe kërkove falje për një fjallë që e ke thonë e ke rëndu tjetrin. Edhe u qove përullësisht. Përullësisht, po. Prapë përullësisht. Së të pëlqenë që së ta kërkove asë ty përullësisht. Pre ta bëjë si hejdi. Do që ta kërkoj. Si ma bërë hejdi mua? Edi më thot me vazhdare mu, fjallin që i kam suar unë, shqip italisht. So më nove më ma bo si Heidi që ta bën ty, dhe për që ta po ta bërë. Okej, okay, palimderit, palimderit. Hajte tash, ik palasho. Ja dhe ti po bën si Heidi tani. Ik shtrik. Se ti e majmun mëson shpejt. Majmunat në përgjithsi mëson shumë shpejt. Pse ha buka shtu me kruasan? Po vdishja. Vetëm një pite kam rëndje, dhe po pres pullet. Shko dhe e preka, si se shkri? Pret. Nuk e shkri. Albina, ko kolqa. Nuk ke kolqa. Disa kam fol, ditën tjetër, a kur dihon që ka vajtur i ka, ja ka shpjegu? Po pse o bu? Qa do t'i që shpjegu? Pse shpjegu? Se Albi është Albi. I love Albi. Se natë nga ardhë që t'ka shpëtu t'u ke zingjiri. Në? Po? Jo, nuk e zingjira që a the. Më ka ardhë i natë që t'ka shpëtu t'u ke zingjiri. Në di. Puf. Puf, për zodi. E di se më thoshta. Edhe ja thash. Ure, ja thash vetë, më thoshta. E kanë marrë vesh gjithë qiptare të thoshtë ty. Se ke marrë vesh ty. Po e diskutonin vetë. Më ka marrë i natë, më ka marrë i natë. Po pra dhe as atë nuk argjoj bateritë, as pra dhe variantë, që t'i bëja unë albit? Ti afuzja me shqelë në pythë? Tre katerit, thosha. Kuj ke shpërthi dhe njëherë të krevati.
Kinge, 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 king. Sa shumë e gëzëm. Më bërra këta dy smile-it prapë, shifa. A duken që e smile-it? Duken. Ato e vendintonin më shumë ato tjerë. Kush? Ato që kisha. Êshtë një sojë. Jo, jo, janë më të mledhë me pika. Erda, po kam pre thojnë, kam thjesht pre thojnë. Kam pre thojnë. Erda, ndjes, ndjes. Po, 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 i pash. I pash. Po ta them se duhen unë sot i modh. Qa kemi, Franci, qa ke? Dhe kuptova, po hëngra se po, po mbitet fikët. Shkova me i bo, mora dhe i tjetër. Ska lidhja me injorimi. E i mërzitur, Merita? Da. E i mërzitur? Se zgërdhe i është e burri dhe... Igna, reflekto, kërko falje, të pak të... Të kërkoj falje. Sepse njëri jo normal, ko lëndon tjetrin, të gjëja ma e shtrejt, reflekton me vetën, ti së reflektove. Të reflektoj me reflektor, apo pa reflektor? E shojnë shqiptarë këto, që a ke bo krejt. Po. Vështë ti ceka, sepse parë diçka dje, Po s'ke kuptuar gjë nga diçkaja. Nuk e kuptuar gjë akoma, meriton, jena autobus, zemra. Jena autobus, si që ta thosht e baci pare se të bëj shoqe prap me ty. Jena autobus, zemra. Êshtë fa jotë pëse unë të dashurën se kom brenda këtyre mureve, nga gratë ka jotën, të dashurën apo nusën? Nga viktimizimi. Nusën apo dashurën, se e ke largu tani. E dashurë është tjetër gjë. E dashurë, e fejuar grua. Ti që e ke ilnis? O zemra ime. Që e ke? Ti njeri unë ti më të afën, prej viktimizimi, okej, okay, më të afën, ti prej viktimizimi të tëndë, dhe loje së gratëskës, e ke bo që s'tjetë me mukë. Kemi një film në Shqiptarë që i vjetër që të gratëska. Dhe s'kërkove asë një falje, të pak të në përdhimbjen që ma kishka këtu. Dhimbje. Të ka dhimbje të? O, dhimbje. Me thonë, meriton përjetum, brenda dhomen e bardhë, edhe atje u viktimizove për ditë lindje, bone dramat e tua, ja rritën që limit e tua. Pa e shef ditën vazhdim po tregojnë qka jeti.